Ta thush mirë mbrëma. Mbrëma? Mbrëma miq nga unë dhe Amarildo, rikthehemi në 8-5, e premë të 8-5, të diskutojmë për ngjarjet e javës, jo shumë seriozisht, sepse na mbyllë seriozitetin. Megjithëse, mendoj që edhe politika Amarildo ka filluar me u bëj çik, le të themi, më lehtë, më humoristike, për shembull. Ali Bea i prezentoi 15 vet, Marina Ditës i hikën 4. Si e shikon ti? Kjo ka qenë gjithkohon, po që kur kemi filluar në këtë emision, fillojmë të shohim çik me humor këtë moment. Se ka çaj ku ekipit. Jo më se ku një tretë ekipit i hiku i la puplat po. A ka rezerva? Jo, s'ka rezerva. S'ka rezerva. Shmëll, ja. Se shmëll lista, nuk se le. Edhe Edi Rama është strikt, kështu, nuk sot së shfaj im të qeni ju në këtë derëgje. Po, unë mendoj që nga momenti që fillojme e i shovim i qik anën qesharake të këtyre, edhe ky emisione si ky joni duhet të jenë sa më të shumta në televizione. Shumë vërtet. Se ta shti të marrë seriosisht Enkeleda Libean, po më falë, po, ose të marrë seriosisht Lulë Bashën. Ose, Rama për shumë ka një gjë që tallë veten, i del para punës, ai e tallë veten herën pas herë. Është formë. Po, është formë. Po thotë për shumë, unë kam qenë basketbollist mediokër, thotë. Tak i del para punës, ti nuk ça do t'i thosh mrapa, a? Se thosh e dilshe me 5 personale që 5 minuta të para. Ta ka thënë vetë ai, jam. Ndërsa sala nuk e ka këtë për shumë. Është psikologji, është psikologji politike që përgjithsisht e përdorin. Edhe prandaj ndoshta ka ngel kjo pjesa tjetër anti-Rama që duket sikur vetëm lefin tash, sepse krijohet, më kujtohet. E vërtetë është kjo, ëh. Domethënë unë Rama, me sa kuptoj, ka zgjedhur një strategji shumë bukur. Kthej gjithçka në qesharake. Se për shembull, të rish ti thuash Salës që ose këtij çunit Salës, ky që doli dhe tha që do t'i bëj autobusat fale. A ke pa atë? Klipin? Jo, nuk e kam pa. Sinqerisht. Ti e... Ti shef as komedias, jo, ti vetëm lexoj gjona serioze, çat drejt. Jo, televizor nuk shoh. Jo, po atë ta shifsha te klip. Shifa më është shumë interesant. Që thotë që do t'i bëj autobus të falë. Mënyra si e thot. Mënyra si e thot. Unë mendoja deri në atë moment, me sinqeritet, pa shaka. Mendoja që Basha është njeriu më fallco në atë piperin që Gjoja e mori gruaja pa dashje tek. Po që po gatute. Po gatute atë gjon. Ky, a unë këtu ta mërë, tha. Këte ma lëmu, tha. Këte ma lëmu. Dhe mu e bugra është, që doli dhe i klip të i qune, për ja i qunë simpatik e zote, me qa bo politika ke rinia gjuna. Tha, do votoj, tha, për këtë, si ka jam e këtë? Nese, për këtë. Belind Kliqë. Pra, do votoj për këtë, tha, se është garip, tha. Edhe, unë po ti isha unë aty, dhe e epsha dhe jetë i qunë, dhe një gjotë, jetë qunë shumë king. Shifë edhe i herë, edhe përsejtë edhe jetë, do më thjesht që ta kuptosht ti vetën të atë. Ky djali, do më thënë, thot, do vetojnë të thot për këto Belindin, thot, sepse është garipë. Këte kemi haruar si shpreja, ka qenë në rininë tonë. Po, ka qenë simpatike si shpreja, garip. Garip, qa do të më thonë? Nuk e di. Asu se di. Mos më vend sikletë. Po, e qarë. Jo, asu se di atë qa do të thonë. Garip ishe diçka. Po, e përmën të Tirana, fjallin garip. Bravo, ishe diçka që ishe, se më thëmë, jashtë kornizave, paka shumë. Jashtë kornizave. I lezeshëm jo gangster, tamam, jo horë, po garip. Po, garip. Të thoshim për rëmë mashe basetat, pantalonat ka u boj që ishin të ndalume. Po, pra ishe pak... Bëje batuta, kështu, që garip. Me gjithë se për batuta, kjo nuk ka fizionomi, kjo këllishi për... Po, këtu pra ishte problemi, këtu ishte problemi, e nisi keq me këtë. Këtu s'kan asë regjizor, asë gjosh? Jo, i hynë me vesh. I hynë me vesh. Pa e që më bëjë, do me thënë, strategi e Ramës, ose Evelijet, për shumë, është, sëpse, që do t'i thush t'i kjo, do bëj autobusat falas. Në momentin që ti t'i thush, zotëri nuk të delë, se ka që këtu, ka që aty, bugjeti, ku do t'i gjesht leket, në vëndi, një ndër vëndet më të varfrat Europës. Po që do zgjithë, që e bërë autobusin falas? Në kjo është ajo që unë pres vizionin, do të votoj ty se do bësh autobusin falas, në këtë shekull që jemi, kjo është ajo që ti po afro, në sot,
Jo, Tirana nuk ka preokupim autobuzat, falas. Kjo mund të jetë për studentat që ti me gjithë kam kritika shumë, thot, Lea Maridon me folër burë, bolën me folët i, Lea Maridon, të urdhëro, folë. Në një vënd që bëhet fjalë, ato që thonë këshu i herë në ratë parë, po të mërshim me në atyne, se kush duhet të flasi, se bëjmë fare, me le të bëjnë ata. Po, ajo... Po, ajo, ajo... Po, mu më një gjojnë 4 ditë javës, edhe në i herë që shkojnë për këto studi. Po, mi më një gjojnë tonë shumë serioza, ke shumë serioza ti. Nese, ti thush Tiranës sot, me këto zhvillime politike që pëndodhin, anë kanë botës. Me këto zhvillime sociale të jashtë zakonshme, të thush një gjoni, e kom gjithë unë zgjidhjen. Vazhdojt, se që ka dhërën. Jemi, jemi, jemi. Autobuzi, ju e keni falas. E ke për asyri se si merë votat? Vetëm në Angli i merë që votat. Këj pas ka, këj që ka me humor. A i merë për humor? I merë për humor. Më këptove? Sepse sot për shumë me problemet sociale që në kush është goditja kryesore që përmet kjo shëqëri, është familja. Më dil me një plan të detajuar se si qifteve që duan të bashkjetojnë ti t'ju apërsh një shpi jo falas ta paguajnë nga dal po qoftë dhe falas diri nëse ata të dy venë në atë programin e punës, pra që do marin, si më të mësime, për x gjo, y gjo, që... Me punë vulletare, si shka qenë. Bravo, pra në programin e punës, në programin e zhvillimit personal për gjithë një punë. Kjo është sot, kjo, sepse kjo është plaga më e modhe që përkën njësë. Ose, një problem tjetër i madhë, si do t'i ndimon shiftet e reja, që të mbajnë fëmijën e sajë, sepse një fëmijë, i sapo lindur, leje pasaj dy, një prind e heqë komplet nga jeta shëqërore. Po. Më kuptonë? Po. Dhe ti, zotri, qa programe është do bësh? Do bësh qëndra pas ditore, ku të mblidhen këta fëmijë, se nuk i lëshon do të më në rrugë, si që në lëshon i në vedikëmur. Më kuptonë? E ma menti, Chelsea, një qafë edhe... Po, këtë madhe të mashe ishin gjithë komëshia që të mani. Po pra, o shkoj të komëshia, o shkoj aty u futë, po kishe shokët aty poshtë, shkollat ishin me orarti, e kishe 8 me 12, nuk ishte si që sot që është me 3 turnë, 8 me 12, 12 me 4, 4 me 8. Futit dhe trafikun edhe... Futit dhe trafikun edhe i. Të që si do t'ja bësh me këto? A, do thuash, po, unë do filloj... Do bëj shkollat reja që fëmijë, se imagino si mund të studioj një fëmijë 12 me 4, le 4 me 8, më sëne, shkollat mas ditës. Si do studioj këtë fëmijë? Atëhere, unë do shtoj shkollat. Po, këtu jam dakord, ti zotri e pasi e i program. Ose unë do hapë për këta fëmijë, për qiftet që kanë 2 fëmijë, për qiftet e reja, unë do kryoj qëndra sociale ku të shkojnë, si pun kopshës, ku të shkojnë fëmijët në mas ditës të ashtu. Po do ullë, do kem autobus, falet. Saj ma, e, po mirë, po se ka lodhë menjen farë me bënë i programë, ja ka futur këshu, me, si thëmë, me mëndjet letë. Po këshu me kanë programin, këshu e kanë pas programin, gjithë konë mërë, për tani po zhvillohemi pak nga trunë, këshu me kanë pas programin, do vinë se do luftojmë komunizmi, do vinë se ata qeku i bardë, do vinë se ne blokojmë... Fabrika se do bëjmë të reja... Jo, se ne blokojmë rrugët, do vim se ju përboni korupcion, se këtë janë dhe polici, dhe gjukaci, dhe gjitha, do më thonë, kjo ma është një, që të mund të një ofese, jashtë akunshme një velit. Ajo që kutoj unë është që kjo parti ka 30 që merët vetëm me kritikën ndaj qeverisë. Ndaj kundërshtarit. Dhe kundërshtarit. Po nuk është mojnë vetëm e kritikë. Ti ke bjëllë, ti ke botë, ti ke... Ndërko, e vetëm... Gruja jote ka bo këtë... Po, të futën pasaj gruja jote, motra jote, vla jote. Por, e vetëm ja herë që pati një loj ndryshimi, ka qenë 2005 që mori kopin edhe filloj kopin të thonë dobim këtë, dobim atë... Të gjitha ishin por në rigonë. S'kam qenë 2005, nuk e... Mirë, jo, po ta asë unë s'kam qenë, po kur i pash, shikoja fragmentet, ishin gjitha por në rigonë. Asë një nga ato nuk realizua. Sepse edhe nivelli popullësis a i ishte. Sot për shëmbull të shkosht të thuash tjetërit që
ça të themun, do bëjmë filan mrekull, do bëjmë tramvajin, si thaj, nuk kthehesh në Barcalet, si u kthye në Barcalet dhe u detyru me fut durut në kutim mrapa. Po e vërteta është që sot unë e shikoj këtë parti që përveç se është bërë cop-cop për këto zgjedhjet lokale që do futet, edhe të rinjtë që kanë futur nuk kanë më ide. Për shembull, gjaja me Ekollajt është të godasësh edhe të bësh një program kundër Erion Belis, sot, që po flasim. Pse, e ka konsumu, 8 vjetë në pushtet, unë ke konsumitat. Në... Po duhet kuptosh se ku është konsumu, më bërë. Sepse në qofë se i thu, Erion Belis nuk e bo asi gjo, që këtu, dhe më thënë, ti ke dal nga loja logike e njerëzimit. Nuk mund të thush, asi të letë që i thu do të për Gjermani, ti s'ke bo asi gjo. E vërtetë. Po si thu do të s'ke bo asi gjo, a, bëri autostradë. Tek, po këto gjona i ke bo, më shoku. Sepse me këto autostradë, po vazhdim sot e kësaj dite. Pra i gjo e ke boti. Po ke këto që janë papranushme, ke këtë që jetë papranushme, po ti s'ke bo asi gjo. Dhe më thënë, e njëjta politikë si e liderit. Lideri në PD ka dhënë pikrisht këtë lloj template-i që të të ketë rreth vetes. Pra, mori Bashën, e vuni me tulli piper ke Tigani, i fut Belindi ja merr Bashës për piper me këtë që do i bota autobusat falet. E kam fjalën edhe nga ana skenike. Ai thot, "Një gjë thot se ka më keq se ty." I thot Lul Bashë, kush që është një Lul Bashë. Dhe pra, gjithë kjo frym... Ose për shembull, shkon në për këto familjet që kanë zënë tokat në mënyrë të paligjshme, në të ta. Edhe thot, Majni. Zdo të ndodhim kjo, do në bashkë. Po kur i thot, zdo të ndodhim më, i thuat i tjetëri që është aty në lëshoju se... Po, se ka prapë për të marë. Ka prapë për të marë. Që që mjebë votën mu, edhe hajde me një tjetër. Ashtu u kryu, ashtu u kryu, se gjithë i futen 90-ës, edhe ne prapë do t'i rikthejmë 90-ës 100 milionerë, sepse është zana fila. Edhe se 90-a është ku ka fillu keqë. Është zana fila, pra, Ryerson, unë nuk e di, ta dërgova atë. Më kuptove. Template-in që a i vuni në atë kohë, është shkatro, bloko, dhe, si mund të them, etiketo kundërshtarin. Sepse ky është template-i që ka përmbysh shumë shumë shtete, kombe, që nuk ekzistojnë më. Kotë mi thonë, për shumë. Ti thush Irakut shtetë të shi. Kam ku? Bë shaka. Më këtoj. Ja, është bërë kam ku, është bërë top top. Por, niveli jonë i shqiptarve, se vazhdojnë, më falë për shprejnë, të hanë nga jo gjoja, njerëz që dal dur me dal gjithë si ai konica do vazhdon në flan shqiptarëve, jo më jo se të kesh një sali. Po një sekond se po ti po thu konica. Edhe shumë po përshtypin ë që neve vazhdojmë e citojmë konicën. Konica është njeriu që nuk ka shkurt as i veprë të plot. Dhe e vetmja gjë që bën konica është shaj shqiptarët. Një njeri i cili nuk ndejti një ditë në Shqipëri, nuk i tha njeri puna e mbar, nuk i tha njeri mashallah, njeri që punën e vetë, kishte që i vete gjoba atyre që punoshin në Shqipëri, po amet zogut, është si shumë, ore, që ka qeni keqë, po i bëri edhe 5 punë të mirë, më kuptonë, ky i vinte gjoba ka Amerika, në momentin kura amet zogu, ju tha italianve që, po, qa sa lek jep një uve, se punoj për ju unë këtu. No, italianët e të punë që i tha. E ke lexuar në Slumeve? Dhe, që ta mbaroj idem. Ne shqiptarë, po të shofësh, 70-80% e statusa jasë, se ju ka thënë mirë konica juve. Dërko, po merë pashko vasën më bërë, merë ndre mjetër më bërë. E po fusin dhe atë tjetër, nëse ka se është njoni. Njoni që ka i zohë, dhe atë më sjarë. Je keq me e, ma. Jo, përse nuk të identifikoj do të kështu se kjo vënd është imbushme. A Zeflumbi. A ishtë komedi në veta, por aje që po të thoja, është që personaliteti dhe në ditët më të zezë, ose prandaj është personalitet, prandaj është figurë, prandaj duhet vonë në pjedestale. Ne morim Nolin, edhe morim i poezi. Poezi më të trishtushme se Anës Lumeve nuk ka. Fillimi. Në kuptohet? Dhe
fillo rrit veten, rrit iden, fillo atë ide ja jep njerëzve, i jep shpresë, i frymëzo. E ke parasysh kur i frymëzo njerëz që kanë humbur shpresën se çfarë ke arrit bësh. Dhe një zëvëngon nga lumi. Pra, kur filluanës lumeve, është një trishtim i erzakonshëm, dhe i ka strofa e dytë, e tretë, pastaj vje që thu, am kuptove. Ka shpëtim, thu. Po, ka shpëtim, shpëtimi jam mund, shpëtimi e mine, shpëtimi do vi. Edhe nëse nuk do bësha televizje tjetër, të pak më do i busjesh zgruz. Zgru. Ka thonë ky, noli që do kena i ditë më të mje nesër. Të janë nga Konica, sa Konica ka qenë të paktën i bukur në pen, ashtu i trisht ose i shtremët, si që them unë, po ka qenë i në pen, ka qenë alamet pene, shumë interesante, edhe në sharje, sepse i përdor dhe rama, i ka qef ato, to trapligjet e këtyre. Sepse, me të një të një jo, jo. Shiko, unë mendoj që kur jenë një pozicion caktuar, nuk duhet të shashë. Po pra, këtë po të shpjegoj. Po të them që këj ka qenë me i talentumi në këtë. Do të me për të shajnë, pasaj do t'jap ca shifre që ministrë nga Gjermania, po vazhdojnë se kjo teknologjia të shames që ka gojtoria. Bravo. Dhe, ne që kemi bëhë të pak të nuk të meshin, si template meshin Konica, ne të vazhdojshin në tuk e Konica, së është t'i lezeqëm. Për shumë, i me bi i qesh me atë loj qame. Së është interesante, e më këto, merë dhe pak artë. Që të mëso që i gjohë, edhe kur bëj idiotizm, ta mëso që i gjohë, bësh i nivel më lakë. Asa ty, janë i bretë, janë këtë zerre. Dhe, mënyra se si u kryu në ndjetën, këj grupim, u kryu për këtë veprim. Për këto dhe kjo template ashi është bo kulturë. Po një popullë si uni, do më thënë, do ishte shpërbo, do ishte bo si Iraku, ose e tjerë me radhë, nëse ne nuk do këshim pas në thelb atë kulturë, që morën dhe i 90-ën, që mos harrosa e 99.9% dishin me lecuë, me shkruë, do e lecoshin i liber pa tjetër, se të gjutë zyshan qopë. Kisha kam një foto shumë bukur, të bërë nga vitin 1920, ku tregonte, të dugajt e reja në Shkodër, tregonte një 7-8 bura që shikoshin një grua që kishte ngarkuar një sunduk, atë dollap, ishte aji dyherë mi madhë, se kjo i dilë të kajë, asë njoni nuk e lutë dorën për me ndimu atë grunë. Po ka mund ca foto, ka mund ca foto, ta saj koha, ka mund ca foto skandalose që kam qitë në për Facebook, a i ishte njoni, do më thënë burë në mund të thema të isë, me ato të pista fare, me ato kostumin e pista fare, 2-3 gra, kishin si me morë mullar në barit, e ke përësysh? Po si me morë mullar në të tërë, jo këshu, po të tërin në ka, e ke gjithë emancipim fantastik i femrës. Atere, Amarildo, përsa i përket, në qëtë Sala e ka quar shifrën në 950.000 shqiptarë që ka njëgur këto ko. Po. Unë do të bje shifra ministri dje, një migi imi, Andi Tanku, është biznesmen shqiptarë, po në Gjermani, dhe më nisi shifrat e Ministrisë e Migracionit. Në fakt, ka një trend rritje Shqipëria e Ministrisë e Migracionit e Gjermanisë. Se Shqiptarën në Gjermani po ikin, se nuk po ikin, asë në Italia, asë në Greqi, se Italianët e Greket po ikin për vetë në Gjermani. Ke një shifrë shumë interesante. Nuk po marë vëndet të mdhaja, që janë për shëmbu të themë unë ty, se bugur, gjithë Europa sot ka emigruar 820.000 veta. Ndërsa Sala thot ka emigruar vetëm Shqiptarën 950.000. Do të më të shikonë. Ti mund të merë, sa të duash të rishtë të sjarosht, të ishë, ore, qa po fletë? Jo, a i kanë zirë atë tjetërën, kanë kaluar 700 tonë drogë, vetëm pardje në Durrës. Ndërko, publiku të imbendin në mëndje shifra 950. Europa ka emigracion e gjitha 820, ndërsa vëndet europiane, e ka emigracion nga Portugalia në Gjermani, nga Spanja në Gjermani, e kanë 650. Dhe ajo që të bënë për shtypje është që
Kosova ka 13.000 dhe neve 13.000 kemi pasur në 2020-ën. Italia ka 45.000 në 2020-ën, po Italia ka një trend që i vazhdo është i njëjti, duke arritur kulmin në, me 60.000, po nuk po flasim për Italinë. Po unë po të flasë për Kroacinë. Atëherë, Kroacia në 2020-ën ka pasur 30.000 emigrantë, në 2019-ën 42.000 të ikur. Ndërkohë, Shqipëria ka pasur, kur Kroacia kishte 30.000, Shqipëria kishte 11.000. Kur Kroacia kishte 40.000, ne kishim 14.000. Po flasë për dy kombe që janë paka shumë me popullësit njëjtë, 3 milion njëri, 4 milion tjetëri, më kupton? Tani, a kraun që do i kapja kësaj, i bërë shumë mirë që folë me statistika. Jo, statistikat e Ministrisë e Migracionit Gjermanës, se Gjermanët nuk të falë për shifra. Nuk, bërë shumë mirë që folë me statistika për këtë problem, sepse... Jo, a më kupton qa helmi i hidhët këti popullit, më kupton? Dhe ty të shkryon një ide që duan të ikin të gjithë, më, këtu, Dhe ata që sikin, që për qatë punoj, thot, po më mirë po rinë në kafe. Ne dhe erdhëm nga kafe, pes ishin kafe plot, të gjithë ishin rini. Ajo që doja të ndaloja dhe që është kryesore për ndaluar, ishte që sot pash një lajmë ku fliste ambasadori angles, dhe thoshte që ne kemi nevoj për forca pune, dhe do mundohemi të letësojmë mënyrën e ardhjes në Angli, në përmjet dokumentave, një tjetën. Gjë që ka bërë Gjermania që në 2016. Po, jo, dhe Gjermania tashi do bëj ligjin që ti mund të shkosh të jo më 3 muaj, 3 vjet. Po. Jo. Pra, konkretisht, me humor, pa humor, ne jemi në një luftë të hapur. Dhe në një luftë mediatike e cila po dëmton thelbin e tërë mbarvajtjes në Shqipëri. Dhe në gjithë vendet e tjera, nuk po them, se janë 2-3 vende që jo, gjithë lindjen po e përdorin si serbator forse njerëzore ata, ha? Dhe ne jemi një moment kur normalisht në për studio televiziv ose në për parlamente duhet dilin ligje drastike kundra pesha të asaj çfarë thot një ambasador sot, që ai sot domethënë duhet ishte mbledh urgjentisht parlamentin, nëse do kishte intelektual ky vend, nëse do kishte njerëz që e tonin vendin, a më kupto? Për një kundra ligj, në një si është një kundra ligj? Kundra ligj është ky. Nëse të rive sot, do t'i nxjerrësh jetën në Angli, se që bojnë një i ri në Angli, që nuk ka arrit ato, nuk është furë në për kanalit e drogës një tjetërën, ose jetën në Gjermani, ose nëse të rive sot, do t'i kryosh bazën e jetesës, pra, që nëse ato bashkohen dhe bën një qift, këto mund t'jetojnë në një banesë, që paguim pak ose as pak, pra të fillosh të kryosh bërthamën e jetës prap, kjo do ishe shumë intriguese për gjithë. Sepse në fund të fundit njeriu nuk jeton me para. Jeton bas të fjeve që ka lidh me jetën. Është e afrojme që i thonë. Por, që për shumë dy të rritë të dashuruar sot dhe të kenë mundësi të kryojnë një familje, duhet marrim parasysh shumë pengesa. A ke mundësi që të lecojnë këto pengesa? Kjo është i gjithë problemi. Ose, a ka mundësi për shumë që të mjapash një plan, po e marrim kuksin, me gjithë nuk është kuksi, po e marrim kuksin si vëndin nga ku po emigrojnë më shumë njerës për jashtë. Nëse të bësh një plan biznesi për kuksin, që nuk mund të bëjnë këto që në parlament, që vetëm hanë mutë tërë ditën, se si të nëzirin më keqetim. Pse këmë thonë unë? Ore, ke pati në një deputet Kuksit që të thotë shkoni në Filana agroturizm se ka... Kuksi ka. Ka restorante shumë të mira. Kjo është. Imagino nëse në Kukës të boshe, si mund të them, një park
po marim vetëm një, një idiotizm, një park shumë të madh me ujëra, me me kështu lojra ujore. Lojra ujore në Kukës, më të madhën që mund të ketë Ballkani. E ke parasysh që aty fute jetë, se do vinë nga Korça, po e marim, që të shkojnë... Pjorë më është kukësi nga Tirana. Po, më për do vinë, po them, persona nga Korça që do investojnë në Kukës. Tani, shiko... Pra, është kjo me cilën duhet të mërë të politika sot. Por, imagino se sa e ofendojnë qytetarin, ose sa e ofendojnë shtetarin, shqiptar, këto, kur thonë, një gjo. Edi Rama është i korruptuar, kështu që ai duhet me patjetër tiki. Jëm dakord me këtë. Jëm shumë dakord. Është i korruptuar si shtu ti. Unë nuk di nëj fakt, po ti i di, jam në regull me të. Po qërë do bësh ti? Do vish ti. Po, më ndrysh luga në brez. Po ti po që do vish të shi? Se ti, si do e luftosh ti korupcion, se që të më thush që do e luftoj korupcionin, do të thot që një gjohë të marrë këto masa, se së mund të thuash sot, një njeri u të logikshëm, që në qofë se vi unë luftoj korupcionin, sepse dhe kur me një hidraulik i thu, qa punë është ke bo për para, si do ma fiksosh këte, se nuk mund të hecët më që a i hidrauliku tjetër e ka përkeq, vi unë dhe të regulloj. Qofë se je në këtë nivel, ty du të të hiqet vota me liqë, sepse ku të vi hidrauliku ty, do të thot, po, sepse këtë tubi duhet shtri, këtu duhet fut kjo, duhet bo kjo, edhe thu, okej, okay, mësill edhe një plan pune, edhe jemi në regu. Pra, një jemi në mesjet, se vitin 90 nuk do e pranon të kështë shqiptarët këtë loj. Jo, në mesjet janë, unë mendoj që në mesjet është këto më këto politikanë, këto më këto, për këto për flasun, jo si popull, populli e ka dhonë votën gjithë kohën, po të shikosh popull, është një popull tepër inteligent. Populli ja dha votën në 92-shën se e pa populli që ishte pa bukë. Dhe të gjithë hujët nuk kërceu populli me valen e Salberishës. Më kuptove. Populli kërceu me daullet e ambasadës amerikane dhe të BE-s. Që tha në momentin që do vi ky, ne do i bim çekun e bardhë, në momentin që do vi ky, do ketë investime, në momentin që do vi ky, nuk do ketë më kriminel rrugëve, që ne i kena vonë, se kjo është drejta. Në momentin që do vi ky, do ketë ligjë, pra nuk do përdhënohen femrat më, sepse janë banda tona që e bëjnë. Më kuptove? Dhe prandaj dha votën. Të shpëtojmë nga kjo tutur e përditshme. Se dhjemë të, është një loj, identik një loj, si personat që janë në hetusi. Ishte një popull në hetuesi. Rife, qohen në natën, në thotë, ikon vohën gjitha, ikon vraun gjitha. Kuse popull e tha urdo votën, mere. Dhe 6 mujë më vonë, i vit më vonë kërë bonë zjetë lokale, e qiti aty ku është sala. Se sala nuk mund të mori votë. E vetë me mënyrë si ka mori votë, ne kemi shpegu 100 milion herë, e vetë me mënyrë si ka mori votë, është nga blokimi i asaj që mund të qymë rubinetë ndimash nga Popeja apo nga Amerika. Kjo ka qenë. Blokimi e komisë. Dhe, pse po e ri për sëris këtë, që të kuptohet që sa më shpejt të bjeri kjo figur, kjo frym. Kjo frym, ose por a fryma figura i në përlesë. Kësem figur, për ta mos i tablon, më kuptohet këtë bjeri kjo frym, kjo figur, Shqipëria ka mjaft brumë, mjaft njerës që dhe japim pikësh këto mendime. Që dëgjo, kemi probleme të rritë, sot kemi problem që të rritë, por në dalë një njërant, atëhere duhet luftu kërë shkollat, nuk duhet kopjëm shkollat si i ka Anglia, sepse Anglia po kërkon forca punëtore, po si po i kërkon forca punëtore, se tha Edi Rama shumë bukur, që të kuptohet, ke BBC-a, tha në... Këj problemi emigracionit të do zgjidhet ku ju të meni tha nga skutat më gri të Anglisë, ku të rritë e juj vegetojnë, sepse më saronë, nuk vegetojnë vetëm shqiptarët këtu, vegetojnë ato atje, po vegetimi atyre është akuma më i të marshëm me vegetimin e shqiptarëve këtu.
dhe gjetimi të rive atje. Jam futën për banda, gjys bandash, me drogë që i kushtohet. Më kuptove, do më thënë, jashtë çdo lloj rikuperimi. Dhe unë kam qenë në qytete të tëra, gati sa Durrësi, që personi pa që shifshe, dilte në orë 11, am gudu, me bëshurë një se kujtote se aty është banjo. Më gupto, në ishe tapë komplet. Dhe mas aty në vishin këto gratë me karroca, ka të tërgojnë gjyrash kalamojt, sepse ju bote ka 16 pound i kalamo, do më një shtote po, benefiti, asistenza. 16 pound i kalamo, ato të i futësin qatë, dhoshin, oke, okay, po bëjmë 5, një herë, kash, këshu, pra një mjerim, jesë të konsur, që nuk mund të shofësh në Shqipëri, unë e kam parë me sytë e mi. Janë ato zonat e degraduar. Janë zona kompletë degraduar, dhe ne shkum atje për të bërë një projekt, pra shishë, mënyrën se si ato donin ta zgjidhin është që të bëni një leisure center, pra një qendër kulturore, sportive, një tjetër, që të fillonte të çelte ambienti a qyteza e një tjetër. Nuk këto ishin zgjidhjet. Dhe zgjidhjet që ka Shqipëria ka miliona. Se ne jemi akoma një popull vital, akoma një popull që e dum jetën, akoma një popull që dum fëmine, dum babën, dum nonën, dum çunë xhajës, dum këtë, dum atë. Jemi akoma një popull që dashurojmë. Jo, po ti e kupton çfarë fryma futet, domthon thonë, nën që kanë ikë 950.000 shqiptar dhe në momentin që ti ke fushatën elektorale dhe kandidatët e tu mund të dalin dhe mund të thonë në Lezhë për shembull. Pierini Ndreu ka bërë dy ura shumë bukura. E di, i kam pa, një mregulli, po i kam pa në Facebook. Shëtitoren e Buz Drinit, një kryedhevër. Qyteti, unë kam qenë në Lezhë për herë të para fundit, për para 10 vjetësh, ishte Kandahar. Sot në çdo rrugicë Lezhë është të futet, është e mirëmbajtur, e kuruar, e njëra tjetër. Dhe ti që do t'ja marrësh Pierini Ndreu, do futesh edhe thuash. Unë do bëj Drinin e lundrushëm që të vinë të futen nga shëngjini të futen varkat deri këtu. Se s'ke qa bët tjetër. Më kupton? Pim s'ke qa për kanë, lëj, ka lëj, do bëj një park lojra është i Disneyland. Disneyland nuk vjen këtu, po unë do të abit një gjashëm. Po të thua që, po i 900.000 vela, mirë, ti qa plane shke ti për me ndalu këto, nëndë që do t'i qosh roga sa Gjermania. Po edhe po i qove sa Gjermania, më kush është ai që rri të dëgjon ty nga mëngjesi deri në darkë, burr. Pash në YouTube një diçka shumë interesante. Shumë bukur, në fakt, në Kinë, një bilioner pa mani, domthonë entrepreneur, businessman. Masi kishte bërë parat e tij atje në për qyteza, në për gjona, vendosit boj vëndin e vetë. Zonën nga kishtë e originën. E që bëjë tani? Bëri sheshin kryesor të zonës, e qau, dhe afroj para për më të mirin e mundur për shumë për prodhim në petlave. Që mund kishte Kina, për më të mirën e mundur për prodhimin e çfarë them ty, suflaqeve. Suflaqeve, e një tjetër. Dhe çfarë bote ky? Ti mjafton të kishe dëshirën dhe aftësitë dhe ky të financonte ty dhe shkollimin dhe mbredhjen në për Kinë, a në për botë që ti të kuptoje pse atje është më e mira. Dhe e bukra kësaj ishte që në fillim ti nuk do paguje asnjë gjë. As lloj pare, as për rent, as për kështu qera, as taksa, as i merrte ky përsi për të gjitha. Në momentin që ti do të filloje të merrje fitimin, të lejohet të fitimin deri në një farë mase dhe pas asaj mase do ishte investim po për zonën. Përfundimi është një ndër zonat më të populluara të Kinës. Unë këtë du të dëgjoj, nuk du të dëgjoj se sa i korruptum është Edi Rama nga i njëri që nuk di me fol.
dhe që në gjithë vokabulari, se më thëmë, shprejet e ti, i ka aqë limituara me hajdut kriminel. Drogaxhi i korruptum. Jo. Dhe më nuk del fare për te, nuk del fare për te, 17 fjalive. Është me thonë Alibaba, do më thonë se kjo është Alibaba i shqiptarve, që hajdut i jemë. Mas 30 vjetës, ti thush shqiptarve, si që thotë kjo Alibe, do në daloj, filmat e kinostudios. A, paske në një gjuhë, Alibe, ti, e? Aty të jeni natë se ka me i ka i filmi jonë, në mëtorit dytë. Një që, unë e pëlqej artin. Kjo është një nga to. Dhe kuzitetet, do më kur kalo, sa artë quet edhe idiotizmi, artë quet edhe... Një nga artët njërzore. Dhe kur kalo këtë limitet, natërishë më më bëjmë përshtypje, e më këto, dhe ngelli me mu. Do në aloj filmat e kinostudios Shqipriere. Ja, do në aloj, ja, do më ky vjej, thot Shqiptarve, që problemi juj, sot, e di ku që janë, janë filmat se si Adem Reka le gruan me fmit dhe hikën shpëtoj anien ku ishi shok të tjerë. Të ndonë në presun. Dhe qëa do të vejë si film? Do të vejë film ku tre vetë rëmbeni gocë, këto janë filmat e mas non vetës, rëmbeni gocë edhe baba vetë qatë ju ke bregu edhe pastaj vritën ata qunat. Këtë zonësim do bojë kërë. Dhe kjo është gjithja për shqiptarët, se filmi, arti, shkrimi e një tjetërën, pse jam unë shumë herë kundra ca figurave, si që folja për shumë dhe për atë segaj që ka qenë Amerikë, është sepse në dikon të kënjerëzit. Dhe unë e di se që fa në dikimi ka, jo se në dikon të kun. Ti e pe procesin e TikTok-ut që u hapë në Amerikë, sepse TikTok-u në Kinë, kinezët janë shpiksit e TikTok-ut, pronarët e TikTok-ut, që Trumpi madje donë të tja u blente, sepse donë të ullëte efektin shkatrus që ka ti në Europë dhe në Amerikë. Ti në TikTok, po të shofësh, si strategji, është një reduktim i mendimit njerëzorë. Do me thënë, njerëzit dikur ledzonin libra, ata shi nuk ledzonin me libra. Pastaj shikonin historit të shkurtra në YouTube, edhe ato pak shikojnë. Pastaj në Facebook, po edhe Facebook u bë një qikirën se duhet të ledzoj 4-5 radhë. Pastaj shkuan në Instagram. Po edhe Instagram u bë pak i rënë se ishte një fjali, me net me ledzoj fjali. Dhe kaluan kinezët me shumë zgjuar si kapën TikTok-un që s'ka asin fjallë, ka vetën poza, gjeste, ato që ngasmojnë instiktet bazikët e njeri jutë. Ndërsa në Kinë, ti nuk ke nga këto, s'te lea i në Kinë. Në Kinë ti ke një të ri që ndimon një plakë, një të ri i cili bën një gjeste, vjedhi portofolë, po pasa e kapë dikush tjetër, edhe... ose një që bën një gjest të gabuar, po pendohet, një që ndimon një lypës. Bravo. Pra janë që gjitha këto, sepse kinezët e kanë kuptuar shumë mirë, që prandaj nuk lejon dhe Big Brother, kinezët, edhe Rusia e lejoj një herë, e lejoj pasaj e hoqi, që mos shkryojnë këto modele ignorantësh, këto modele trushplarësh. Ku ti vendos një idiot, dhe duke qënë se nuk... Në gjdo vënd ku është i ledzuar pak njeri unë, nuk mund të shikoj atë idiotizmë, kupton? Mirë po, këto janë që të gjitha me synim, që ti të rrisësh një popullsi dhe të rrisësh një mas njerëzi që nuk mendon gjatë, që nuk ditë bëjë analizë, që është vetëm pasiv. Pra vetëm, po të shikosh, se libri është interaktiv, i ledzon, po duhet vësh në punë fantazin të kuptosh. Ti që bëndështi, ty të japin të gatshme, të japin të gatshme dhe ti vetëm thithë. Vetëm thithë, dhe vjen pasaj TikTok-u që ti humbet atë që ishte, si thot Biblia, e para ishte fjala. Pra për para se të kryoheshin planetet, për para se të kryoheshin drita, erësira, Zoti kryoj fjallën. Ti i heq këtyre njerëzve fjallën. Dhe që këtu, ti e ke këthyër njeriun, qëndje njerëzore, në dy këmsh. Pasaj nga dy këmsh, në katër këmsh, është rruga shumë e shkurtër. Po. Vlerët edukuese, dhe e kape shumë bukur, vlerët edukuese të TikTok-ut
perëndimore me vlerat edukuese të Kinës janë kërkuese sepse njeriu un kam vënë re diçka. Edhe nga ato që kam lexuar, po kam vënë re diçka që njeriu ka nevojën e domosdoshme të duket. Të ekzistojë, më kujtoj që më shifni mua. Dhe gjithmonë kopjon gjërat e gatshme që i ofron shoqëria. Për shembull, nëse TikToku është për të bëjë kërcim, unë po bëj kërcim tjetër dhe jemi në rregull. U bëm ashtu. Në Kinë, për shembull, ai ndërton diçka, një tjetër ndërton një diçka akoma të bukur dhe akoma më shpejt. Se si vej plak, se si bëj gjo, se si ndërtoj banjo, aty i ke në për TikTok. Më kuptoj, më në mënyrën tjetër. Po që ndodhë, idiotizmi është një gjithës pikrish për këtë arsye, sepse njeri u kërkon të kopjoj, më kupton, kërkon të dalohet në shoqëri, atëherë do kopjoj gjëra që i bëjnë përshtypje njerëzve. Më kupton? Dhe po të shikosh, për shembull, ka qenë një shprehje shumë e bukur, që kanë e lash në Shqipëri, merë shokun më të mirë se veten. Sepse, në një moment, unë kam parë shumë vetë, që duke u shoqëru me nivele gati zero, kanë arritë që të marrin trofen, pra të jenë suksesshëm, dhe të marrin trofenet zerove dhe kanë mori zero, dhe kur ja shpjego më vonë, ose kur e kupto më vonë, që ti me gjithat luft ke mori vetëm zeron, ngeli habit. Jem bredi zerove. Ti ke i parbravo, të lumë, zero, absolute, do mund, kera 20 shkall nga qatë këm njoft. A Marido, ti e ke vënë në rejë që po mos lexosh një periudhë, le të themi, një mujore, po mos lexosh libër, them, jo, kjo informacioni që ti jep ky është totalisht i kopë. Po mos lexosh libër, ty të varfrohet fjalori, unë e vërejt e vetja ime. Në momentin që unë ka një periudhë që nuk lexosh, për arsyme, fillon e më varfrohet fjalori. Po imagino sa ndikon kjo të një njeri cili është me fjalor të varfër, si vjene reduktohet dhe reduktohet. Si që ka ndonë në mu, sepse folje për të fjallë në varfër, unë e vuaj shumë këtë problem, edhe varfërin e fjallorit. Që fa ndodhë? Unë kam fillu të u bënë shumë ko që lexoj në anglisht. Dhe 26 vjetë atje, më shumë ishte do flisë e anglisht, a më kuptove, do kuptove anglisht, do lexoj anglisht, do të gjoj anglisht, më falë, më falë. Dhe biles i me shoqe, tha i fjallë shumë të bukur, më kuptove, ti tha, mos kishe pas ata artikulacion, tha që kishe, tha 90, dhe s'ma prishe menje në mundha. Më kuptove, ta që i tha, ku i qove gjithë të shusi e ka pa më dhe, ku i qove gjithë të fjallë, më kuptove, dhe e ndje problem tani, të cilin dhët, po mundohem të riparoj duke lexuar në Shqip. Në vërtetë. Kudo, duke lexuar në Shqip. Dhe më e bukur është që kam dëshirën fantastike të dëgjoj në Shqip. Se është akoma më e lehtë, më kujto ti e vën, vesh, je duke bëj punë, lexo. Dhe këtë bëra dje, shkova pivaj kafe, dhe po dëgjoja Shqip, lajmet, mi ngrejtën qimet, po, gjusën të fjallu janë. Po, kisha një melodi aqë bukur me ndimesh në kokë. Ta the me sinqeritet, kisha një melodi aqë bukur me ndimesh në kokë. Dhe ula ke kafe, ta që ti përgëdhejtë, qikë. Më do, ti jepsh ato në gjyrat e bukra. Kur një gjonë thotë sa i që u vra, u bok, shtu, bonja, shtu. Jo, kemi edhe një invazion, me gjithse edhe unë përdor fjallë të huaja. Dhe mora spinën e hoqa. Edhe unë përdojë fjallë të uaj, po më vjenë se nga që shumë literaturë ka përkëthim të dobet në Shqipë. Unë e blejë në italisht. E ti, e kam vërën edhe këta. E kam vërën edhe këta. E blejë në italisht edhe kjo më deturë, më bënë që mos lodhem që të gjejë ekuivalente në Shqipë. Ekuivalente, më thosh një të baraz blefë. Pa. U, ka qenë dhe këtik shumë të mëna. E përdojë shpesh, po kjo vjenë sepse e bëjë ledzimin në italisht. E kam kollaj ti i marë në Kindle. Kështu që unë mendoja që këto zjedhje, mendoja, kota që kështë shpres kota. Jo, jo. Po nese, mendoja që këto zjedhje, njeriu a i që të pak të në ka, një farë, i ka ngell pak... Niko, Belin Këllici është tre breza larkë sa Liberishës, ha? Tre breza larkë. Kjo është... Jo, tre breza statistikorë, thëmë, sa ne mendorë janë barabarë. Tanit kam ka paqë bukur, sa s'ka se këtu do dilë janë, fakt dhe ti këte ke fantastike që më lexove mendimet, që të kuptosh një djallë aqë të ri,
dhe tjetë aqë sali është një të merë. Aqë sali? Po është një të merë mërë burë, është gjuna mërë burë, është gjuna. E disa më ka bo për shtypje, ka bo për shtypje eseja e gozës të Adem Miralit, që fletë për kolonializimin, për mënyrën e re të kolonializimin të kërë bëndë. Ajo është një gozë që ka studiu në Anglije, ka mëndjen e lirë, mëndjen e hapur. Por nuk më bëri për shtypje kjo. Do më thënë, nuk më bëri për shtypje eseja në vetë bete. Më bëri për shtypje që çan ndryshimi ka ky brezi i lindur në një botë të lirë, ata për vete janë të lirë, do më thënë, ti mund të, në Angli dhe në Amerikë, ti mund të shash luftën në Ukrajinë sa të duash, të thua që Amerika po investon për të mundur Rusin me prokur, po vritën në Ukrajina, si të amë në Europë, nuk e thua do të të se ta këpusin gjuhën Amerikanët. Në Amerikë mund të thua dhe thonë, bile, bravo të qofë, në Angli mund të thua bravo të qofë. Dhe mund bëri për shtyvje, eseja e saj, ishte e një brezi, do më thënë, jo mbasteje, dy mbasteje, do më dhe ajo ishte zhvilluar, dhe shikonte, nuk shikonte komunizmin në Shqipëri, ose komunizmin në Rusi, ose komunizmin si sistem, që s'na la me vesh gjinse, nuk na la me vesh, bukë me gjalpe me djath, ose dilshim në katërt mëngjesit, blishim qumësht. Kjo është ajo e një brezi të ri që po vjen, brezi, ky lloj brezi e çon për para botën, që abstragon nga feta e bukës edhe nga djallit, edhe shikon sistemet. Më kupton? Kjo, ndërsa këta, ky po të shikosh, po ku flitet akoma për komunizmin më burë? Tani, ne gjithmonë anashkalojmë që ndoshta emisionin... Jo, gjua e këtyre, kisha lafin. Emisionin tjetër, do kisha shumë dëshirë ne të fokusonim të këroli i medjave. Që që ndodhe të qka, do më po të tërgoj një histori të shkurtër. Vdik një quniri rrëth 35 vjeç me 2 fëmi. Një të vogull, një mos ka pojmë 2 vjeç, e një më të madhë, të 10 vjeç. Në kuptove. E, të kuptome të shi, 35 vjeç po. Ato dy fëmijë po, do të vëm shpirti, sinqerisht, do gjendja është shumë e rëndue. Dhe qara ishte e madhe nga të gjithë, kuptohme. Që ndodhe të ashe fëmija 10 vjeç, se ishte një borë aty, dhe fëmija 10 vjeç po shkon të të loste. Rritë, shifte atë ambientin dhe u shkëput në të kornën e ti, në të cepin e ti dhe filloj duke losë, këshu. Dhe e thërisnin këta. I thonin, ajde, sekundë, a e di sa të ka dash babi ty? Po babi... Media? Ju më e thërisnin pjestarët e varrimit, thërisnin fëmijën të një. Më kupto, a e di sa të ka dash babi ty? Po babi i ku, dhe më thëmë, fjallët e funit, dhe më thëmë, sa shumë e desha djale, një e tjetë, filloj fëmija të qaj, të u lahtaris. Nese, i ku nga kjo, shkoj prap të loste fëmija. Neti pak që si i hutum, shkoj prap të losta. Prap e thriste i tjetër. Dhe gjo se babi për ty ka thonë që ti ke qenë këzimi mëj madhe ti dhe babi ka thonë që ti do eshë burri familjes, fillo dhe prap fëmija të qajtë. Më kuptove? E dhe prap mas disa minuta fëmija vazhdoj të losta. Më thanë mu një gjo tha, shko me e qik, thatë fëmija, thatë folinja dy fjata, se isha edhe që kësi mëj madhe ty në ta. Dhe që një dhe shatë fëmijë që më të e morë, dhe sepse aji është rahatës. E në keni morë dy herë dhe që keni bo me qajtë. Aje dhe që është okej, aty unë përshofë të lujtë, e duke është shumë. Roli medjave, se që ka... E kuptova sepse mendova për një moment që sepse ka pasur një rast të tilë të ngjashëm, që ishte një vdekje, po ishte vrarë kjo femra që të cilin mendoj që ishte pak femër e përdalë dhe media shkonte e pyëse në borë aty... O, i kompaktu, paste, i kompaktu. Dhe më thënë, një të meri vërtetë, e në rësysh. Ajo që duhet... Gjenazja brënda. Ajo që duhet, thënë... Nuk e kuptova që ishte në vetë partë, regjim. Pash, bravo. Unë pash atë... Që është njona, më... Ja, Rohanë, kam bëdhe status për atë, i figurë interesantë që lufto krimin, se që është njona, kështë.
Dhe po fliste për një ngjarje të rëndë që ndodhi në Top Channel, më kupton, me një që u vranë 65 vjeçar, roje një tjetër. Mënyrën si volumin e asaj vrasje që u shkull në Facebook, në media, në njën e tjetërën, ka qenë i jashtëzakonshëm. Dhe një pyetje, çfarë u zgjidh me këtë volum? Asgjë, vetëm u terrorizuan njerëzit. Atëre. E pyeta Klosin, dje unë si të duket goditja? Gjë normale, tha, ndodh në çdo vend të botës, apo s'po e kuptoj, tha, pse po. Është goditur për punët e veta, pazaret e veta, është. Po jo, një, e di sa mbonin përshtypje. Tani, po të laqof, për shembull, ne kemi humbur njerëz. Më kuptoj, kemi humbur njerëz në jetën tonë. Dhe imagjino tash atë person që un kam humbur, ta përshkruaj në një formë një tjetër dhe sa herë të ndalesh ti përpara, dhe çfarë më del përpara, un të filloj të përshkruaj se si më kalon nëna, se çam thon nëna fjalët e fundit e njëri tjetrën. Herën e dytë, se herën e parë do thosh ok, Amarildo, jam me ty. Herën e dytë do thosh ok, po këtu fillove të më çat rrasat e çik. E në drejtë, o, një gjë. A ma një do kam qikë punë. Apo më shduk nga ke pjesa e syve. Jo, nuk do të thonë, po kam i qikë punë, më më lërti i ikë, se kam pak punë. Mu hiq pak të lutëm se kom këtë pozicion, jëmë të pa i gjotë bukur, larkë, ti mu largë këshu. Tani, se jo, se duhet ta përmbledh. Kjo femër, që ishtë aty në televizor, që merë pagën për ujkonja, që quen të, ku ku mjaqë. Filloj, po krimi po godetë, qëto ditë, po krimi po bën këte, po krimi po bën atë, po krimi po bën atë. Kjo më është normali, më falë, më letë të mbaroj, sepse nuk ka nësi kjo fare. E, okej, më falë. Si Europë s'ka pikën e nësi. Bile se edhe po ta shikosh, nuk ka pikën e vlerë si Europë. Dhe kjo është ajo psikologjia që njerëzit më pa vlerë, du në u bo me vlerë, duke shkatru jetë atjerëve. Nuk e di unë të. Pra, sa familjeve ke godit ti me ato loj, ose sa të ri i ke thonë, se niveli nuk është gjithmonë shumë i lartë njerëz, se sa krim po ndodhë në Shqipëri, dhe se si po vritë njerëzit në Shqipëri, dhe ti nuk afrohesh me statistika me asë një vend europian. Pse nuk afrohesh me statistika krimi? Ta them unë pse nuk afrohesh me statistika krimi. Sepse a i ka humë prindit e vetë që 14 vjeqë. Ne akoma kemi respekt për gjyshen. A i vretë se s'ka qa bo mo, nuk ka qa bo atë ditë. Ne vrasim sepse ka ndodhë një ngjarje. Oshë një janë dhonë lekë për të vratë, dikua, më kuptonë një tjetërën. Pra, është një zhvillim. Akoma nuk kemi psikopatë që rëmbejnë automatiku në shkojnë i binë shkollës. Atere, të godasësh në mënyrë të pafajshme gjë si ku përmbroj interesat e mia, të godasësh rinin, të godasësh jetën sociale të një vëndi, në një kohë kur ambasadat po të thonë që o, do t'i lecojmë ardhjet e punëtorve, do t'i lecojmë ardhjet e studentve, do t'i lecojmë këte, atë, pra, janë në një luftë hapur, ti po lejo një terroriste dhe shumë terrorist që i rrujnë bydhën krimit, sepse gjotë tjetër si bëjnë, se nuk është se thonë po bëjmë këte ose atë. Jo, si apim dhe emra, si në bëjmë bydhët japim asemë. Po mirë pra mirë, sepse që të thuash për shumë një gjo, për krimin do të flasin ekspertët. Dhe ekspertët dalin. O, po ti spate ekspertin Karamuqën, që doli tha, lejë tha, kjo është një krim, alas është marrë vesh, a i është, kjo është një krim, tha që e ka bërë shteti, tha kundër për të terrorizu, tha shtypin e lirë. Që fa ndodhë, këndodhë një seri krimash, dalin disa specialist krimi dhe thonë, atërë... Edhe kjo specialist është bërë. Atërë e thonë... Êshtë profesor në kriminologi. E këtu e ka hungë të drejgjë profesorin. Atërë dalin thonë një gjë, paso është një mdhjetë natës, si shtuet në Angli, do ndalim makinat e shtrejta, do ndalim këtë, do bëhet kjo, do bëhet ajo. Pra janë veprime që ti mendon që do luftoj krimi. Po që të përshkruash krimin, të përshkruash 500 lekshin që i karat gjajës,
Cu edhe, 500 lek kom gjep, nuk e diam kuptove, dhe në qofë se vdes, edhe më thoni, thonë që një gjohë se kishte 500 lek i shkreti, mu më hoqët komplet identitetin, si robë, pra nuk, mos më qaj për këtë, më qaj se jam i njëri që kam i familje, kam këte, kam atë, dhe të terrorizosh njerëzit, më kupto, të terrorizosh njerëzit, me qëllim, kjo për mu është tepër, tepër e papranueshme. A ka krim më të rëndë se të vrasësh tjetrin në, në vend e punës? E di për shaura? Ka. U, a ka qenë një tip për rikoshetë, nuk e disë. Jo, mi jo, nuk mere me dinamikën e krimë, se këto i bën karamuqëja, po. Ky është aji që pastrusja deklaroj që ka more dhe aty, po tha, si janë lekët e mija, po tha. Ajo pastrusja që kishte vjedhur të shtëpia e këtij. Karamuçës. Po, po ky tha nuk janë lekë të mia, tha se s'di të si me justifiku. Po ky e diskutoi, po kthesha rastësisht nga kjo e mora versa, ky është krim qeveritar, tha. Po, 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 po. E di kush është ana dramatike e këtij. Ky zotria i ndjeri, pa alkola kishte ikë nga Bisa i Kukësit. Dhe kishte ardhur të punonte në Tiranë për 300 mijë lekë. Që unë nuk e di se si delshin me jetu ato 300 mijë lekë aty. Kuptonë, ndoshta edhe familjarët ndihmonin. Jo, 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 unë them se ky po tritet në Bizaj të Kuksit dhe të mbatet bakti. Ka shkruar të shtypi, nuk e di e ke lexuar, është njëri në kurve lesh që bën 70 milion lek në vit, 5 milion lek në muaj. Dhe thot, nuk kam njeri të më ndihmoj, më ka ikur djali. Djali ti kishte ikë në Angli, dhe unë nuk e di se çfarë mund të bëj, djalë, a mund të fitohen në qoftë se nuk je biznesmen në Angli, a mund të fitosh 4000 pound në muaj? E ketë pa mund, e ketë pa mund. Okay. Duhet jesh shumë profesionist në punën që bën dhe duhet kesh orare tepër. Ky në Bicaj mund të mbate fare mirë qingja, dhe t'ja shiste ati kuksianit, e ke parasysh një kuksian, mute urat e mbikalimit e fabrika e mjellit, një ashtë zakonshëm, ka një mishë t'ja zakonshëm, gjasht heje ka aji që rafshe ka. T'ja shiste të hapte edhe një lokal tjetër e ty, edhe t'i shiste këto ndele. Ashtë unë nuk me dinamikat e jetës së të ndjerit. Jo, më jo, në, jo, shiko, shum, jo, jo, e di, kuptoj, jo, e kuptoj sensin. Ma, jo, ma kuptoj ku është, sepse sensin e kuptoj. Dikur, si që ishte ajo që ikni që andej, se s'keni qaboni andej, hajteni në Tiranë, sot po i thonë, ikni nga Tirana dhe shkoni në Anglisë, s'keni qa boni në Tiranë. Tu është diferenca. Dhe po të them edhe diçka tjetër. Në Vlorë, unë kam bërë reportaj për një restorant fantastik. E kishtë mbjellë në mall për herë të parë, mbas kaq vitesh, shkova këputa një mall dhe hangra në vënd. Ishte, kishtë bërë një restorant, dhe ku punon të bashkë me gruan, sëse djali i kishtë ikur në Anglië. E kam pa atë reportajin, që tha i do kthehet i ditë, tha i që ishte... Problemi mos ja përmend emrin se e kishte marr djali unë hoqa, e kishte marr djali dhe i kishte thënë, ma hiqi ti do të thonë se më ke prishur punën njërën e tjetën. Dhe a i tha mu më janë këput krata, që kam bërë gjithë këtë investim. Jo, e pashat, edhe më preku jashtë masë. Isha në Dukat. Dhe gjynof që se keni bo shorcat, ajo ishte i gjoja ma... Më mori më tha hiqe o burta, se më vështë. Djali aty, ishte pa pun djali, pa pun i punon dhe vetëm gruja. Po kapin tjetërin, isha në Dukat, dhe ka bërë një ferm të jashtë zakonshme, vajta për të marrë ullin që ande, dhe bën një verë të shkëllqyra, Marildo. Ti po t'i heqës etiketë, nuk e dalon nga e huja. Dhe tha, unë po punoj edhe tokën e kushrive, tha. Këtu, tha, i kishte qenë agronome, dhe po punoj. Po nuk po gjej punëtor, tha, janë vetëm ty punëtor nga Librazhdi, tha, që në qoftë se diku na luteshin ata, tash i shkojmë ju lutemi ne me radhë, do vini të punoni, do vini të punoni. Dhe unë po punoj tokën e kushrive të mi, tha, kushrit e mi kanë ikë, dhe kur i marr ditën e dielit, ju them, ku jeni, ju them, po ja, po punojmë. Po mirë, më pse ikët atje që të punoni dhe të dielën, ne të paktën sa ishit këtu, të dielën shkonim në llogara në restorant, hanim nga një mish. Po, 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 shumë e bukur. Po çfarë nuk duhet të shkëputem kësaj, që si thash, do të kishim dëshirën. Bëra një aberracion jo, për edhe duke u nisur edhe nga rasti i viktimës, po për shumë e bukur kjo. Çfarë unë nuk do të ikë nga sheshi i betejës që do hapet sot dhe besoj se do vazhdojmë në programe të tjera se duhet në fakt. Që është në një moment që ne jemi në një luftë të krijosh të frymë mediatike ke shqiptarët duhet i kontrollosh nga i vin para gjithë secilit.
Okay. Nëse do shkosh në emision... Shiko, do ta bëjmë në media këtë, sepse është një problem i madh. Është terrorizëm, jo është problem i madh. Po po. Është terrorizëm. Dakord, më mos u nevrikos. Jo, më jo, nuk po çfarë do të nevrikosim? Flasim për median. Po çfarë do nevrikosim më shumë se sa të terrorizosh një popull nga mes dhe ndar. E di çfarë gjëja që ka tjetër që mund. Kur thon, mos e prekni shtypin e lirë. Ktu gjysma e gazetarëve janë gjobaxhi. Më kupton, duke zënë edhe media të tëra gjobaxhi. Në momentin që ti krijon median, por me mbështet bizneset tuja, në këtë kohë, në këtë moment ajo nuk është më media. Në këtë moment, po media tu qajt për tritolin që është vona ti, që ç'a media është ky më? Po pra, jo, në këtë moment ti si media, ti je si përmarrje, po. Dhe ti si gazetar, ti je si për, si puna e mjekut, në momentin që ti je goje bler. Një minut, pra, si në momentin që ty të rrahin se i ke kërku 3000 euro, po. Si janë të rraf me një mjek, janë të rraf një biznesmen. Një gjambaz. Një gjambaz. Bravo. Kupton? Edhe këtu, nuk janë të rraf një gazetar. Ha? Janë të rraf një gjambaz. Po, jo, terrorist. Këtu nga trove, është tjetër gjë. Ambyllën, se e rëndove shumë goje. Jo, kjo është. Jo. Kjo është fakti. Me këtë nervë që e ke zonë, e di do më qushma dhe mu terrorist. Ku, kur shajnë... Tu mu se kalo, ane. Nese. Atëhere, dje ka qenë pupo. Dhe ky është një sinjal i mirë që ato yjet e dikurshme, para një muaji ishte rikje poveri, dje ka qenë pupo në Vlorë. Ky CEO-ja, bashkëpronari i Air Albanias, e sulmoi sala këtë, sa fillo bën një gjotë mirë, do të sulmoi sala. Ky ka bërë Air Albanian me Turkish Airlines, e cila është një ndër 5 kompanitë më të mira në botë. E ky e ka pa joint venture edhe, ka dhe Air Albania e sulmoi sala direkt. Sinani Drizi dhe ky, nga fitimet e veta, për çdo muaj bie këngëtarët italianë, të njës tonë që kërë. E sulmoi sala këtë. I tha ke paratë Erdoganit. Kështë gjetë. Kështë që ka edhe gjonat bukra. Ka dhe gjërat bukra. Jo, ka dhe gjërat bukra. Këtu ka shumë gjërat bukra. Dhe në fakt, kur flasë për dëmtimin që bëhet njerëzve, janë pikrisht njerëzve që ti ke dëmtu për 30 vjetë, se si kom ne jemi mrekullushëm, por në moment që ti e ke dëmtu atë tru, nga dale, dhe i bo, dhe më thënë, i kryo një frym te për të smurë, shoqërore mediatike, sepse marim dhe kraun tjetër, gjithçka që po ndërtohet në Shqipëri, është ndër më të mirat ndoshta në Europë sot. Që nga bujtinat, tek koncertet, tek kafenet, tek bizneset, janë koncepte të mrekullueshme që po vinë drejt Shqipërisë. Pra... Amarido, janë dy botë. Këtu ku kemi studio të Kika, të kompleksi Kika 2, të betohet tani, mund nga i herë nuk më bëhet me dalë. Një kompleks palatës, i cili mirë mbahet, këta e mirë mbahen me shumë vullnet, më takë, se shqiptari vjetë të parko makinën para parkingu të një në tjetën. Ti këtu i ke gjitha, ke kafet mrekullueshme, pizzeritë mrekullueshme, restorantët mrekullueshme, klinika ti mund jetosh këtu pa dalë, fare nga të kompleks. Është një kompleks qytetar, që është. Asnjëri nuk flet për këto gjërat mira, i vetmi që dje, kishte ardhur Rama këtu, që kishte fol për një. Ku kishte ardhur? Këtu te kompleksi Kika, këtu ku kemi. Okej. Okej. Këtu ngjitur kishte ardhur e kishte folur për çështjen e rritjes së rrogave. Po. Si një sipërmarrje shembull, sepse ka i kanë rrogat e mira, i mbajnë me siguri me punëtorët e tjerë aty. Për këto gjërat e mira nuk flasim ne, po do flasim edhe për median sepse është nevojë për media, po ta mbyllim të rradhë të ikim të do të mbyllim, po do të mbyllim atë me koncertin. Do të thuash ti natën e mirë. Natën e mirë, faleminderit. Faleminderit.